Gjykata e Kavajës ka thënë mas nesigurisë të arrest me burg për ndryshim Jonuzin, i akuzuar si autori plagosjes së Bledar Okshtunit në zyrën elektorale të Partisë Demokratike në këtë qytet. Ndërsa për të dy të arrestuarit e tjerë, Dorian Troplini dhe Markel Shtylla, vendosën masën arrest shtëpie. Ngjarja sipas tre të akuzuarve ndodhi për shkak të një konflikti të nisur më herët dhe jo për arsye politike. Ata u shprehën të penduar për veprimin në gjykatë,